Kancelarja Angela Merkel dhe udhëheqësit të shteteve federale të Gjermanisë tërhiqen nga planet për një mbyllje 5 ditore në Gjermani gjatë Pashkëve, vendim që ngjalli konfuzion dhe kritika. Kancelarja Merkel merr përgjegjësinë e këtij hapi duke u kërkuar falje gjermanëve. Vendosa të jap këtë konferencë të minutës së fundit sepse vendosa të mos vijoj përpara me rregulloret e nevojshme për të lejuar ditët shtesë të pushimeve të enjtën dhe të shtunën e Pashkëve. Unë kam vendosur të tërhiqem nga ky vendim. Është e rëndësishme të thuhet, një gabim duhet të quhet një gabim. Dhe mbi të gjitha duhet të korrigjohet sa më shpejt të jetë e mundur. Në të njëjtën kohë, unë jam e vetëdijshme se gjithë kjo ka krijuar edhe më shumë pasiguri dhe unë pendohem thellësisht dhe kërkoj falje. Në fjalimin e saj, Merkel shpjegoi edhe arsyet e këtij vendimi. Për të qenë absolutisht e qartë, ideja e një mbyllje të Pashkëve u krijua me qëllimet më të mira, pasi ne absolutisht kemi nevojë për të ndalur këtë val të tretë të pandemisë. Sidoqoftë, ideja e një mbylljeje më të rrep gjatë Pashkëve ishte një gabim, kishte arsye të mira, por nuk ishte e mundur për një kohë kaq të shkurtër. Kishte shumë pyetje në lidhje me pagat, orët e humbura të punës, situatën e dyqaneve dhe bizneseve dhe u bë e qartë se në këtë kohë të shkurtër pyetjet nuk mund të zgjidheshin siç duhet. Dhe për të folur përsëri në mënyrë të qartë, ky gabim është i imi dhe vetëm i imi. Në fund të ditës u mbaj përgjegjësim përfundimtare për gjithçka që i takon kësaj zyre. Një ditë më parë qytetarëve u bë thirrje të qëndrojnë në shtëpi për 5 ditë gjatë festave të Pashkëve, duke deklaruar 1 dhe 3 prillin si ditë pushimi shtesë. Me të gjitha dyqanat e mbyllura dhe vetëm supermarketet do të hapeshin të shtunën e Pashkëve. Hapi pasi kancelares zhvillohet në kohën kur po rritet dita ditës zhgënjimi qytetarëve, qoftë për ritmin e ngadalë të procesit të vaksinimit, por edhe masat e zgjatura të izolimit. Një ditë më parë, për shkak të rritjes së infektuarve, Merkel nxiti përmbysjen e planeve për një rihapje graduale të ekonomisë gjatë këtij muaji, duke zgjatur masat izoluese deri më 18 prill. Gjatë ditës së mërkurë, Gjermania, me një popullsi totale prej 83 milionë banorësh, raportoi për 15.000 813 të infektuar dhe 248 viktima nga COVID-19.